Përshëndetje dëgjues të Futural. Sot jemi në një sesion shumë të veçantë të podcasteve, duke patur parasysh edhe ditën e 9 majit, që është dita e Evropës. Me ne në podcast është një personazh shumë i veçantë, i cili ka dedikuar kohë edhe pjesë nga jeta e vet çështjeve të cilat lidhen me integrimin evropian. Në podcast me ne sot është zoti Ditmir Bushati. Përshëndetje. Përshëndetje. Për ne është një kënaqësi e madhe që të kemi sot në podcast, sepse kjo lidhur edhe me ditën që unë përmenda pak më përpara, por duke vlerësuar edhe kontributin tuaj në raport me çështjet të cilat e lidhin Shqipërinë me integrimin evropian. Ditmir, unë të falenderoj dhe do doja në fakt që ti ta bëje share eksperiencën tënde me ne, sepse dëgjuesit e Futural janë të rinjtë, të cilët kërkojnë të marrin nga modelet pozitive eksperiencat më të mira dhe që i kontribuojnë dhe japin ato për vendin e tyre. Mund të na thuash ti diçka për veten? Çdo eksperiencë jetësore ka natyrisht elementet pozitiv apo ato që konsideron dyshe si progres, po ka edhe dështime dhe rast është mirë që të nxirin mësime, sepse duke nxirë mësime ne kemi mundësi për progres qoftë individual por edhe për të shërbyer të mirës për bashkët. 9 maj është një ditë e veçantë, siç ju e thatë, sepse është dita e Europës. Dhe për ne shqiptarët është ende një projekt i pa përfunduar, i pa realizuar. Shpresoj të jetë i tillë edhe për Bashkimin Evropian për sa kohë që projekti i unifikimit të kontinentit ende nuk ka ndodhur plotësisht, sepse vendet tona që janë pjesë e Ballkanit Perëndimor nuk janë ende pjesë e Bashkimit Evropian. Personalisht kam dhënë kontributin tim për këtë projekt, qoftë nga specializimi në shkollim dhe ndije, por edhe në detyrat e ndryshme që unë kam kryer qoftë në sektorin publik dhe atë jo. Dhe me qenë se ky program ndiqet më shumë nga të rinj, është shumë e rëndësishme që të rinj të marrin fatet e vendit në dorë dhe të japin një kontribut dhe një vlerë të shtuar në këtë proces që e ka në kuptimin e vërtet fjalës emrin proces, sepse nuk është thjesht një destinacion, por është një mundësi, një udhtim për të transformuar, për të modernizuar dhe për të zhvilluar më tej si shoqëri dhe për të dhënë gjërat më të mira nga vetja jonë. Dhe këtu padyshim të rinjtë duhet që të jenë protagonistë. Ditmir, ju keni qenë një ndër studentët më të mirë të fakultetit të drejtësisë dhe më pas keni studiuar edhe jashtë vendit. Cila është eksperjenca që ju do veçonit që ju ka formuar edhe ju ka shërbyer më pas për të qenë personi i cili jeni sot? Shkollimi është një gjë shumë e rëndësishme sepse të krijon një bazë të mirë për të hapur dyert e jetës. Por jo çdo gjë mbyllet brenda ciklit të shkollimit, sado i nivelit të lartë që të jetë shkollimi. Pra është shumë e rëndësishme që dija që merret të jetë e sistemuar në mënyrë të tillë që të krijojë një mundësi për zbatuar në praktik. Unë praktikisht e kam pasur qoftë shkollimin, qoftë edhe eksperiencën e punës deri më sot përgjithsisht lineare. Pra fushat e mia, disiplinat e mia kanë qenë kryesisht në të drejtën ndërkombëtare, në marrëdhënien ndërkombëtare, në drejtën evropiane, në ato fusha ku ka pasur edhe një interes të madh edhe të Shqipërisë apo të vendit ton. Më pas nuk ka diskutim që shkollat apo kurset e ndryshme të specializimit nuk janë të gjitha të të njëjtit nivel, nuk janë të gjitha të ngjashme. Niveli i konkurrencës nuk diskutohet, është i ndryshëm, por është shumë e rëndësishme që shkollimi të jetë i lidhur me nevojat e tregut, jo tregut në kuptimin privat fjalës, por me nevojat e tregut punës, me nevojat që mund të ketë një shoqëri, siç është rasti i ynë, edhe ku ti fare mirë mund të navigosh apo mund të penetrosh për të dhënë jo vetëm më të mirën tënde, për të bërë një karrierë
të mirë, të qëndrueshme, dhe pse jo për të shërbyer edhe vendit apo për të shërbyer të mirës publike. Ditmir, është e vështirë të merresh me çështjet të cilat lidhen me integrimin evropian? Pra, është kjo një çështje që është e debatuar, është e diskutuar, le të flasim për të gjithë procesin, por në fund, do me thënë, a ka vështirësi kur ti mendon edhe studion për këto çështje? E keqja është që ende ky proces në Shqipëri dhe në rajon përgjithsisht nuk është i demistifikuar. Pra ne kemi nevojë për ta çmitizuar këtë proces, sepse siç e thash edhe pak më lart, bëhet fjalë për një udhtim dhe nuk bëhet fjalë thjesht vetëm për një destinacion. Dhe kur flasim për këtë gjë, duhet kemi parasysh që ky proces nuk mund të jetë një proces thjesht burokratik. Pra të bëjmë ligje më të mira, të negociojmë kapitujt e acquis komunitarit, sepse në fund të ditës jemi ne që po trokasim në derën e Bashkimit Evropian. Nuk është Bashkimi Evropian që po troket në derën e Shqipërisë. Pra jemi ne që duhet që të adaptojmë standardet e bashkimit evropian në Shqipëri. Dhe ne ende nuk kemi arritur për ta shpjeguar këtë proces me të mirat konkrete që duhet përfitojnë qytetarët, pra me standardet, në mënyrën se si këto standarde aplikohen në praktik, me cilësinë e ajrit, me cilësinë e shërbimeve që ne marrim, me mënyrën se si do duhet që të zbatohen rregullat e konkurrencës dhe që duhet kenë një impact të drejtë për drejtë të konsumatori, me mbrojtjen e konsumatorit, me mbrojtjen e sigurisë ushqimore, me elementet që kanë lidhje që nga ferma e deri tek produktet që vijnë në tryezën tonë. Pra, ne duhet që ta shohim këtë proces në këtë kënd shikimi, dhe jo thjesht me numrin e kushteve, numrin e kritereve që lidhen me këtë proces, që në fakt janë kritera apo kushte të shëndetshme. Për fat keq, ende agenda jonë me Bashkimin Evropian është një agendë bazike. Nëse do të merre një krahasim, i ngjan shumë një dreke të mirë apo një darkë të mirë në një shtëpi apo një restorant, ku ende jemi tek appetizer, pra ende jemi tek elementi parë që ka të bëjë me rregullat kryesore të shtetë ndërtimit demokratik, pra me zgjedhjet e lira dhe të ndershme, me luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, me mbrojtjen e lirive dhe drejtave themelore të njerëzit, me lirinë e medias e kështu me radhë. Dhe pak flasim për agendën zhvillimore, sepse kur të flasim dhe kur të fillojmë të punojmë për agendën zhvillimore, jam shumë i bindur që kjo do të kishte një efekt pozitiv edhe në rënjën e kurbës të njerëzve që lënë vendin për arsye punësimi në një vend bashkimit evropian apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kjo do të krijonte gjithashtu atë modelin social evropian që ne e shohim në vende tjera edhe në Shqipëri, duke fuqizuar kësaj shtresën e mesme, duke fuqizuar gjithashtu të rinjtë dhe duke besuar më shumë tek ekonomia e dijes që i duhet Shqipërisë. Pra është një proces i cili nuk fillon dhe përfundon vetëm në ligje të mira, por edhe në implementimin dhe në gjithë përfshirje. Unë në fakt, kur bëra analizën e profilit tuaj, vura re që jeni ndër të pakët persona të cilët keni një profil shumë të plotësuar, në sensin që jeni një i ri i cili keni investuar në shkollim, por jeni marrë edhe me shoqërinë civile. A keni ju një eksperiencë që e veçoni nga pjesëmarrja juaj në shoqërinë civile? Deri më sot unë kam pasur mundësi për të shërbyer apo për të qenë në anë të ndryshme të tryezës. Kam eksperiencë në punës civil, pra pjesë e shërbimit publik, dhe mund të them që është një eksperiencë e jashtëzakonshme për mua, sepse mëson jo vetëm disiplinën punë, ndërveprimin me aktorë të tjerë. Pra është një shkollë në vete nga pikpamja jo vetëm profesionale, por edhe nga mënyra e të ndërtuarit, të aksionit dhe të suksesit. Kam punuar gjithashtu në shoqërinë civile, që është ana tjetër e tryezës, pra ku përgjithsisht jam marrë me projekte kërkimore dhe me avokim të çështjeve të caktuara që kanë një lidhje kryesisht me integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por jo vetëm. Dhe kujtoj këtu për shembull fushatën që kemi zhvilluar për procesin
leksimit vizave fillimisht, që i parapriu procesit të liberalizimit vizave, dhe besoj se në këtë fushat shoqëria civile luajti një rol mjaft domethënës, pra nga një anë është qeveria dhe institucionet shtetërore që kryen reformat e domosdoshme që i mundësuan Shqipërisë dhe Shqiptarve lëvizjen pa vizën hapësirë në Schengen, po nga ana tjetër ishte edhe roli kritik, nxitës dhe monitorus i shoqërisë civile që ishte një vlerë shtuar në këtë proces. Pra, domosdoshmërisht, shoqëria civile luan një rol të rëndësishëm, edhe unë do doja në fakt që të theksonim këtë pjesë, sepse shpeshherë shoqëria civile keq përdoret apo mbajnë shëndrime të ndryshme rreth saj, dhe shembulli juaj është një shembull që tregon se shoqëria civile të formon edhe të jep një rol shumë të rëndësishëm kur bëhet fjalë për aktivizmin. Por ju keni edhe karrierën politike. Do doja në fakt që të flisnim edhe për këtë pjesë, sepse kur flasim për të, e lidhim edhe me pozicionin që ju keni mbajtur si ministër i punëve të jashtme. A ka patur momente të vështira në punën tuaj si ministër i punëve të jashtme? Do me thënë, veçoni diçka? Naturisht, karriera politike dhe politika në përgjithësi nuk është një biznes profesion linear. Është një biznes dhe një profesion që ka brenda një risk të madh, qoftë raport me suksesin dhe dështimin, apo edhe në raport me familjen dhe me grupin e ngushtë apo gjerë shoqëror të individit që përfshihet në politikë. Në rastin tim, unë e konsideroj veten relativisht me fat, sepse unë jam futur në politikë apo kam debutuar në politikë pas një eksperiencë të cilën ne e përmendëm, qoftë në sektorin publik ashtu edhe në shoqëri civile. Pra kam e konsideroj veten njëri me një profesion që kam bërë kontributin, kam dhënë kontributin tim edhe para përfshirjes në politikë. Dhe të gjithëve që aspirojnë pjesëmarrjen dhe aktivizmin në jetën publike, unë do t'i ftoja që të bënin një ecje normale, jo si të shohim raste ku kolegë caktuar duhet të kacavirën me çdo kusht për të qëndruar në politikë dhe nuk kanë asnjë kontribut tjetër përveç faktit që në një moshë të re janë marrë me politikë dhe janë deputet në përbashkira e kështu me radhë. A ka vështirësi? Vështirësi natyrisht ka pasur qoftë adoptimi në sjelljen politike edhe në jetën parlamentare, sepse në momentin që jeni në politikë pjesë e një grupi më të madh njerëzish, një tërësie më të madhe të njerëzve, nëse shokët dhe shoqet i zgjedh në politikë nuk i zgjedh dot shokët dhe shoqet, do duhet që të bindesh disa vendimarrjeve të cilat jo domosdoshmërisht mund të përkojnë me vendimarrjet apo me bindjet e tua. Dhe po kështu, kur flasim për jetën në kabinetin qeveritar dhe në ushtrimin e detyrës së ministrit jashtëm, natyrisht ka pasur momente të vështira, si çdo funksion tjetër, të cilat jam përpjekur për t'i trajtuar bashkë me kolegët, me ekipin në ministri, natyrisht me kabinetin qeveritar dhe me miqtë të tjerë. Dua të them që sa do e bukur të jetë një punë, ajo nuk është dot aq e bukur në rast se nuk ka edhe përballjen me vështirësitë. E drejtë. A keni ju një moto që situatat e vështira apo thjesht ju bëjnë që të ecni përpara pa parë nga të gjitha anët, po diçka që juve ju frymëzon? I mat ka qenë njëri shumë optimist, edhe ai gjithmonë thoshte që ardhmja është një premtim. Dhe unë prirem që ta shoh botën përmes kësaj lloj shprehe dhe përmes këtyre lenteve, nëse do ta them kështu, sepse asnjëherë nuk dihet se çfarë cilë momenti ka momente mjaft vështira, atëherë kur mendon që i ke bërë gjitha punët shkëlqyer, mund ndodhesh në një vështirësi, apo atëherë kur jeni në një vështirësi shumë të madhe, mund të hapet një horizont që as nuk e kishe menduar më parë. Në këtë kontekst, unë them që është rëndësishme që ta shohim gjithmonë të ardhmen me optimizëm dhe nga çdo lloj dështimi të nxjerrim mësimet e duhura që na bëjnë më të qëndrueshëm dhe na bëjnë më të rezistueshëm përballë sfidave.
Dhe është një mesazh shumë pozitiv për gjithë ata që ndoshta sot e shohin me mëdyshje atë çfarë i pret në të ardhmen. Por ne në pjesën e dytë të podcastit, Ditmir, nuk e di sa do na lejosh ti, po do donim të të njihnim edhe më tepër personalisht, në sensin që duam të të ngacmojmë pak se cilat janë hobit e tua. Çfarë të pëlqen të bësh në kohën e lirë, marrëdhënia jote me familjen, diçka që ti mund ta ndash me ne. Në këto momente që flasim për hirës vërtetës, unë kam më shumë kohë për të marrë me familjen, pra për të shpenzuar më shumë kohë me fëmijët dhe me bashkëshortë e time. Si që thash, politika mendoj që gjithashtu kërkon edhe një familje të qëndrushme, sepse duke qenë se në një pjesë kohës je larkë saj dhe je gjithmonë në projektorët e skrutinimit publikë, natyrisht familja paguan një lloj kosto në këtë. Sot që flasim un kam më shumë kohë, shpenzoj më shumë kohë me fëmijët dhe me bashkëshortë, natyrisht përveç aktivitetit fizik që është koha lirë, palestra, më pëlqejnë vrapimet e lehta apo ecjet e shpejta tek parku i liçenit. Librat nuk mendoj se janë pjesë e hobit, janë më tepër pjesë e punës përditshme. Muzika, filmat në Netflix, sepse tani më ne jetojmë një botë shumë më të ndërvarë dhe shumë më të globalizuar. Natyrisht ndjek pasionet e fëmijëve, qoftë në muzikë apo qoftë veprimtaritë e tyre sportive. Pak a shumë kjo është familja dhe mënyra se si ne operojmë të katërt. Kam dy fëmijë, një vajzë dhe një djalë, cilët janë në sistemin fillestar, le të themi, pra janë në pjesën nëndvjeçare. Janë ende të vegjël atëherë për të bërë kritika, besoj. Jo, domosdoshmërisht, sepse IQ-ja brezit 3 dhe sidomos fëmijëve është ku e ku më e lartë dhe më e zhvilluar krahasuar me ne dhe fal teknologjisë dhe ata të dy, qoftë vajza qoftë djali, janë vëzhgues në mënyrën e tyre të sjelljes së prindërve, por edhe të sjelljes time publike. Dhe për shkak mbaj mend një rast në parlament ku mund të ketë qenë ndoshta i vetmi rast ku un jam nxehur dhe kur deputet opozitës na gjuanin me veze, me hidhnin miell në një moment irritimi, un reagova dhe hodha shishën e ujit. Natyrisht që kjo i bëri përshtypje fëmijëve të mi. Pra, duhet të them që fëmijët kanë një imagjinat shumë të ndryshme nga ajo e jona dhe natyrisht që kërkojnë një botë më të paqë dhe një Shqipëri shumë më të zhvilluar dhe më solidare. Prandaj nuk i shmangemi dot gjykimit të fëmijëve, qoftë në jetën e përditshme, qoftë në veprimtarinë publike. E drejt, është shumë e drejt. Megjithatë unë do doja, duke qenë se jemi tek fëmijët edhe tek të rinj, do doja që ti të ndaje me ne një mesazh për ta. Duke qenë se ky podcast ka një nisje, pra ditën e Evropës, dhe gjithçka që ne duhet të bëjmë për të përmirësuar vendin ton, por shpeshherë edhe veten, sepse ndryshimi fillon nga vetja. A ke ti një mesazh për të rinjt? Unë natyrisht kam një mesazh për të rinjt. Dhe e shoh veten, nuk duhet të bëhem pesimist tani, po e shoh veten në mënyrë paksa kritike, do të thoja, apo qoftë melankolike. Ne jemi një brez ku ende nuk po e shohim dot frytet e Shqipërisë si një vend tipikisht evropian, jo thjesht si vizion, si projekt dhe ide, po si realitet konkret. Dhe do doja që të rinjt të ishin realisht agentët e ndryshimit. Pra, agentët e ndryshimit që do detyronin politikën që të ishte më e mirë, më e drejtë, që të ishte më afër halleve të njerëzve. Do doja që të rinjt, e di që është kollaj të thuhet, po është e vështirë që të zbatohet në realitet, ta shohin jetën e tyre të lidhur më shumë me Shqipërinë dhe të kishim më shumë kontribut të tyre në jetën publike. Do doja që të rinjt ishin gjithashtu më kërkues dhe më protestues ndaj
politikës në përgjithësi, ndaj padrejtësive në Shqipëri, dhe jo të protestonin dhe të ishin një zë publik vetëm kur i thret në një kaos caktuar një parti politike apo një organizatë e caktuar. Pra, është kollajt thuhet që ardhmja është e trinjve, por unë dua që realisht të rinjtë të marrin fatet e vendit në duar. Dhe që të marrin fatet e vendit në duar nuk do të thotë që të shohin edhe të ndjekin modelet e deformuara të rinjve në politikë, cilët në disa raste për fatkeq kanë qenë më të dëmshme se modelet atyre që kanë një lloj pjekurie të caktuar në politikë, por të mësonin më shumë, të ishin më konkurues në olimpiadat ndërkombëtare, të ishin më kërkues dhe më rezultativ për sa i përket projekteve të research-it, pra projekteve kërkimore, qoftë brenda SUAZ-s së Bashkimit Evropian, projekteve të Bashkimit Evropian, por edhe në rajon, të ishin më konkurues në programet dhe projektet e mobilitetit. Pra, kjo do të bënte që secili prej tyre të jepte kontributin e duhur për atëun tonë përbashkët. Ditmir, unë të falenderoj shumë për ndarjen e mesazheve shumë pozitive dhe ishë të thënë nga një model pozitiv si ju. Unë do të vlerësoja shumë dhe besoj edhe dëgjuesit e futural të cilët ne e thamë që janë të rinjtë, do din ku të orientohen edhe si të kërkojnë gjërat të cilat i rritin ata, qoftë individualisht, por edhe në raport me vendin e tyre. Unë të falenderoj dhe një herë dhe nëse nuk keni diçka për të shtuar, do doja ta mbyllnim këtu podcastin. Doja thjesht edhe unë të ju falenderoj, të shpreh mirënjohjen që më bët pjesë e kësaj bisede, e këtij podcasti, dhe doja t'ju nxisja që ta vazhdonit këtë iniciativë me podcaste, sepse njerëzit besojnë Shqipëri ka nevojë që të dëgjojnë më shumë njëri tjetrin, ne të gjithë kemi nevojë për ta dëgjuar njëri tjetrin, ta respektojmë njëri tjetrin edhe kur nuk bijem domosdoshmërisht dakord, dhe qoftë përmes kësaj iniciative duhet të krijojmë ato lloj, si të themi, muresh apo antikorpësh ndaj banalitetit që shpesh është i ulur këmbë kryq në mediat tona tradicionale. Prandaj ju falenderoj dhe ju përgëzoj. Faleminderit. Kalofshi një ditë mirë edhe ju dëgjues të futural. Miru dëgjofshim.